Lidri përjetëson Poemblu në trupin e ti në mënyrën më unike. Lidri Vula është babai i përkushtuar, edhe për këtë nuk kemi as dyshimin më të vogël. Këtë na e ka ndëshmuar në vazhdimsti, si përgjatë këtyre muajve të parë të ardhjes në jetë të Poemblu. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Fryt i një dashurisë së tij me partneren Stara Hoxha, por Ledri duket që dashurinë për Poemblu nuk do ta kufizoj vetëm me përkushtim dhe vepra. Ai ka vendosur që të shtrenjtën e tij ta përjetësoj edhe në trup, edhe përmes një tatuazhi. Rezultatin final të tatuazhit me emrin e vajzës dhe shenjat e krijuara nga gishtërinjtë e saj, reperi e ka ndarë përmes fotove në rrjetet sociale ditën e sotme.